Të dashur të pazite në Top Channel, mirë se erdhët. Për para se t'ishte politikan, a i ishte shkrimtar, përkthyes, gazetar. Por ku takohet politika me letërsi në jetën e Namik Dokles? Për këtë do të flasim me të sot në pasdite në Top Channel. Zoti Dokle, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta dhe përgëzime për emisionin dhe përshëndetje për teleshikuesit tuaj. Ju sa po keni ardhur edhe në panajir me një libër të ri që është Lulet e Skajbotës. Unë do doja ta nisnim bisedën me të, me që është ngjarja e fundit në jetën tuaj, ngjarja e ditës. Unë e shpletova librin dhe më duk një satir i cile godet edhe klasën e sot me politike. Në libër flitet për emigracionin masiv, një dramë kjo në jetën e shqiptarve, i cila me sa konstatojmë të gjithë nuk ka të mbaruar. Çfarë keni dashur të thoni me këtë libër? Cili është mesazhi që keni dashur të përcjellni? Realisht, tani pyetja që bëni ju për librin, për letërsin, më detyron të kthej një përgjigje politike, prapë se prapë. Unë kam dashur të them që edhe të bëj thirrje njerëzve të mos e braktisin vendin. Lëvizja e lirë është një arritje e madhe, por lëvizja e lirë e rregulluar dhe jo lëvizja e lirë për të braktisur vendin, për të braktisur Shqipërinë. Dhe në këtë kontekst do të bëja thirrje të gjithë, ose romani bën thirrje që të mos e len vendin bosh, sepse një shtëpi e mbyllur për fëmijët, për djemt dhe për vajzat, bëhet një shtëpi e hapur për ferrat. Kur ikin fëmijët, oborët mbushen me ferrat. E para. E dyta, është do të doja të bëja një thirrje ose një mesazh që politikanët le të bëjnë politikë, po mos të shajnë Shqipërinë. Sepse politika bëhet edhe pa sharë vendin tënë, politika bëhet edhe pa fyrë kolegun që ke në krah apo kolegun që ke përballë, politika bëhet me dashuri për vendin. Dhe këtu kujtoj një thënie të famshme që është ka marrë tashmë edhe formën e sentencës të Churchillit, i cili thoshte, kur unë shkoj jashtë shtetit, kur nuk e shaj Anglinë, sepse më mjafton të kritikoj brenda vendit. Ndërkohë që politika jonë e ka përcen kufirin dhe është mirë të përmbahemi dhe në fund fundit Shqipëria është e të gjithve. Nuk është e asnjë partie, nuk është e asnjë kryetari, po është e gjithë shqiptarëve. E para ta mbajmë dhe ta zhvillojmë dhe të mos e shajmë dhe e dyta të mos e braktisim. Sepse braktisja është tjetër gjë, është krejt ndryshe me atë që ne quajmë lëvizje të lirë të njerëzve. A është faj politikës që ky emigracion vazhdon edhe sot dhe nuk ka të ndarë? Patjetër, faj politikës sepse njerëzit nëse kanë nevojë për diçka, çfarëdo që të jetë ajo, qoftë materiale, qoftë shpirtërore, qoftë edhe teknologjike, po themi tani në këto kohë moderne, nëse nuk e gjejnë në vendin ku jetojnë, do e kërkojnë diku tjetër, sepse nuk mund të qëndrojnë indiferent ndaj jetës së tyre, ndaj nevojave të jetës së tyre. E në këtë kontekst përgjegjësia e politikës është evidente, sepse politika ka për detyrë dhe obligim ato që premton, o apremton njerëzve, t'i realizoj. Sepse sa bukur i gjejmë premtimet, edhe unë, ndërko, baj përgjegjësinë time, s'mund ta preashtoj veten, sepse kam kaq vite në politikë. Pra, themi gjëra të bukura, por kur vjen puna, nuk realizohen. Madje, është një aforizëm që na prek edhe ne politikanëve, edhe ju gazetarëve. E thonë, cili është ndryshimi midis politikanit dhe gazetarit, që politikanët thonë gjëra që kur nuk do të ndodhin, nërsa gazetarët shkruajnë për gjëra që nuk kanë ndodhur. Që është kjo personajë që ju keni në libër, kjo Hajduti Pulave, që shkon në emigracion, bëhet biznesmen dhe do të bëhet deputet? Realisht, lidhur me këtë personaj, kanë shkruar shtypi i ditës shumë edhe e kanë marë pak sa si kur është elementi kryesor. Ky element, pra një Hajdut Pulash që bëhet biznesmen dhe pastaj synon të bëhet edhe deputet, nuk është thelbi i romanit. Natyrisht, është një personaj i cili ka këto tipare dhe karakteristika që ju e thatë. Dhe është pjesë e librit, por nuk është pjesa kryesore. Ajo që farë mua më ka shqetsuar dhe që përbën pjesën kryesore të librit, është drama e emigracionit.
Dhe në dramën e emigracionit nuk jam marrë me qëfar vuajtet e atyre që emigrojnë, qëfar pësojnë ata atje ku shkojnë. Ka elemente kësaj natyre, por kryesore është që si e përjetojnë dramën e emigracionit ata që mbeten këtu. Prindrit, motrat, vlezrit, familjet e kështu me radhë. Dhe kjo është për mua një nga dramat më të mëdha që përjetohet. Aq sa fjala vjen, është një personazh aty në libër që kishte fëmijë të gjithë jashtë shtetit dhe ndërkohë që kishin kaluar vite, jo nuk kishin viza, jo s'kishin letra, sepse akoma s'kishte filluar lëvizja e lirë ose liberalizimi i vizave. Dhe një ditë prej ditësh, nga dëshira për t'i parë fëmijët para se të vdiste, u dërgoi një telegram dhe u thotë, babai juaj ka vdekur, varrimi bëhet në këtë ditë. Dhe ata vinë për varrim dhe e gjenë gjallë, dhe ai thotë, tani që u pash të gjithve, ktheuni ku keni shkuar, sepse unë do vdesi qetë si u pash. Më mbetët në sy para se të ikin atë botë. Pra, përmenda thjesht një detaj të rastit, të librit, për të thënë që çfar përjetimesh ka nga ata njerëz që mbeten këtu. Natyrisht, kjo është një element i përditshëm i jetës në Shqipëri, dhe nuk është vetëm element i jetës shqiptare, por është një element që e hasim edhe në vendet tjera, është si më thënë një temë e ditës, sepse lëvizje masive, emigracione masive ka jo vetëm nga Shqipëria, ka edhe nga shumë vendet tjera, por ajo çfarë ne duam të themi dhe çfarë duhet të bëjmë është që të mos braktisim vendin, të mos braktisim familjen, të mos braktisim gjuhën, të mos braktisim kulturën, të mos braktisim traditat, sepse këto janë element që përbëjnë tiparet e një populli, edhe populli shqiptar është shumë i pasur në këto dhe ne nuk duhet ta varfrojmë. Një pjesë tjetër në libër është një personazh tjetër i librit që i shkruan, më that, kryeministrit apo pjesëtarëve të tjerë të qeverisë dhe duket shumë aktuale se ka lidhje me Akademinë e Shkencave. Eksakt, përmendet edhe Akademia e Shkencave, por thelbi realisht ajo çfarë personazhi u shkruan institucioneve të qeverisë, presidencës, kryeministrisë, ambasadave, edhe Akademisë Shkencave, po me dyshimin që ekziston apo nuk ekziston, kemi apo nuk kemi më Akademi Shkencave. Edhe shikoj që nuk e kemi. Unë natyrisht e kam shkruar këtë para 2 vjetësh, dhe tani së fundi kanë filluar këto diskutime. Duket si profeci. Po, mundet. Por problemi themelor i kësaj gjëje, për cilën ai shkruan, është një ngjarje që ndodh në një krahin të caktuar, ka një shpërthim në një mbi një fshat, fshati i cili është në rrëz të një mali, mali i cili për fat të keqe ka emrin Maja e Zez, është realisht ka Maja e Zez, dhe shpërthimi krijon një dyshim që nga ka ardhur shpërthimi dhe nuk dihet se nga ka ardhur. Ka ardhur nga ndonjë bombardim avioni, ka ardhur nga ndonjë meteor, ka ardhur nga bombardimet ose hedhjen e minave nga sërbët si zhvillohet në atë kohë ngjarja e romanit, apo ka ardhur nga ky biznesmeni që gryen malet për të krijuar zhavore gur për të shitur etj. Etj. Dhe gryra arrin deri edhe te varrezat e fshatit dhe një personazh thot që po shtroni rrugët jo vetëm me zhavor dhe asfalt, po edhe me kockat e të vdekurve. Dhe në momentin që kjo ndodh ky shpërthimi, atëherë fillon ky shqetësimi dhe për këtë shqetësim një nga personazhet u shkruan gjithë këtyre institucioneve. Tani, realisht, kjo është, si me thënë, se cili nga ne ka, në kujtesin e ti, ka fantazmat e fëminisë. Dhe në fshatin tim, kur kam qenë unë i vogël, gjithmonë na thoshin që mali ka ujë dhe do të pëlcas. Dhe po pëlciti, do e marrë gjithë fshatin poshtë. Dhe kjo fantazm e fëminisë time, në roman kthehet në një metaforë. Në një metaforë që thotë që kemi një të keqe, dhe e keqja mund të na gjej sot, mund të na gjej nesër, mund të na gjej pas nesër. Çfarë duhet bëjmë që të mos na gjej kjo e keqe? Kjo është pyetja themelore që shtrohet në roman. Sa i përket asaj pyetjes tuaj konkrete, përgjigja nga presidenca vjen thotë letrën tuaj ja dërguam kryeministrisë, do merrni përgjigjen atje. Kryeministria thotë ja kemi dërguar edhe presidencës e tjera me radhë, pra nuk merret asnjë lloj përgjigje. Ja përcjellin njëri tjetrin. Ja përcjellin njëri tjetrin gjë që ndodh në administratën tonë
Jo vetëm sot, po ka ndodhur... Ka ndodhur gjithmonë. Gjithmonë. Promovimi i librit Lulet e Skajbotës u bë gjatë panajirit të librit. Kamera jonë ju ka ndjekur edhe gjatë promovimit, por edhe gjatë takimit me lexuesit dhe me admiruesit tuaj. Ndjekim bashkë një kronik dhe kthehemi pastaj në studio. Nëse flasim për deputetët veteran, Namik Dokle është pa diskutim një ndër më të rëndësishmit e 26 viteve të fundit në Shqipëri. Gjatë karrierës politike ai ka shërbyer si kryetar dhe nën kryetari i kuvendit, zëvendës kryeministër, kryetari i grupit parlamentar të PS-s, si dhe nën kryetari i Partisë Socialiste. Të gjithë mbajnë mend kohën kur Namik Dokle drejtonte me korrektesë dhe profesionalizëm parlamentin. Pas tërheqjes nga politika, është cilësuar si deputeti më i gjatë në Parlamentin Pluralist Shqiptar, si i vetmi politikan që ka shërbyer pa ndërprerë që nga viti 1991, duke qëndruar kështu në 8 legjislatura. Përveç karrierës politike, Namik Dokle njihet edhe si shkrimtar. Të shumta janë dramat dhe radiodramat për të rritur dhe fëmijë, pa përmendur romanet e tregimet. Me hapjen e panajirit të librit këto ditë në Tiranë, ai promovoi librin e fundit Lulet e Skajbotës, i cili u prit shumë mirë nga lexuesit që në ditët e para. Jemi kthyer në studio, si vendoset të hyni në politikë? Me sa di unë letërsia ka qenë para politikës. Nuk shkova unë në politikë, po më rëmbeu politika. Edhe është e vërtetë që tregimin e parë, unë me sa mbaj mende kam shkruar kur kam qenë 13 vjeç. Dhe pastaj kam vazhduar studimet edhe për ekonomi agrare dhe për gazetari. Dhe realisht që me të mbaruar universitetin kam filluar punën si gazetar. Dhe përveç publicistikës jam marrë edhe me letërsi, kam shkruar dhe kam botuar disa vëllime me tregime. Tregimet kanë qenë për fëmijët, për adoleshentët. Ndërkohë jam futur me shumë pasion dramës dhe kam shkruar mbi 12-13 drama dhe 5 ose 6 radiodrama. Radiodramat të gjitha janë transmetuar në radio, ndërsa dramat janë të botuara në 3 libra me përmbledhje dramash, ndërkohë që pjesa më e madhe e tyre edhe janë vënë në skenë. Janë vënë në skenë kryesisht në teatrin e Korçës me të njëjtin regjisor që nga viti 1974-75 deri para 2 vjetësh që u vu në skenë drama ime fundit, Dimitër Orgocka. Ai ka luajtur edhe disa nga rolet kryesore të dramave të mia, po edhe ka qenë regjisor i të gjitha dramave që kam vënë në skenë Korç. Ndërkohë kam vënë në skenë edhe një dramë edhe në teatrin e Shkodrës, regjisori së cilës ishte Toni Nujka, që u njohëm në teatr dhe më vonë erdhi edhe në parlament, u njohëm edhe në parlament. Pra kjo ka ndodh, ka qenë deri në vitet në fund të vit, deri në 91-shin, pra në fund të viteve 80. Në 91-shin në parlamentin e par pluralist u përfshiva edhe unë në politik me dëshirë, me ideale për të bërë diçka të mirë, për të bërë diçka të mirë jo të gjithë një lloj, po sepse u vendos pluralizmi dhe kuptohet debatet mëdha politike janë bërë e njërën e tjetërën, e që rëndësi ka. Gjithsesi, mund të them që gjatë atyre viteve kam shkruar shumë pak, dhe fatkeqësia nuk është se kam shkruar shumë pak, po fatkeqësia është se kam lexuar pak letërsi, duke u marrë më shumë me politikën e kështu me radhë. Sepse politika, për mendimin tim, mund ta kem edhe të gabuar, po opinioni im është ky që politika dhe letërsia kanë një gjë që i ndan dhe kanë një gjë që i bashkon. Ajo që i ndanë është se janë shumë gjeloze ndaj njëra tjetërës. Dhe për një kohë të caktuar, o duhet i përkushtohesh njerës, o tjetërës, nuk mundet me të dyja njerësh. Kjo është ajo që i ndanë. Dërsa, ajo që i bashkon për mendimin tim, praps është thjesht mendimi im, mund të ketë të tjerë që nuk janë në një mendim e mua, as letërsia dhe as politika nuk mund bëhen pa pasion. Në qovë se nuk ke pasion, mos u merë as me politikën, dhe as me letërsin, sepse politika e mirë duhet të vesh jo parat që ke, po shpirtin, dëshirën e mirë, vullnetin e mirë për të bërë diçka për vendin që, dhe për njerëzit që të kanë votuar. Po ashtu edhe letërsia kërkon që të vesh shpirtin për të pasqyruar dhe për të thënë diçka që ja vlen në letërsi. Sepse për të shkruar libra
që i lexon vetëm familja atij që i shkruan, apo për të bërë politik në parlament që të shohin vetëm gruaja apo burri se çfarë thua ti në parlament dhe të tjerëve nga njëri vesh u hyn në tjetrin u del, ashtu ka mund të ketë plot. Por politika e vërtet dhe letërsia e vërtet bëhet me pasion. Natyrisht, siç thon, që duhet të kesh edhe pak talent, qoftë për njërin, qoftë për tjetrin. Dashuria më e madhe, kush ngelet, letërsia apo politika? Letërsia, për mua, sepse e di pse, sepse un kur kam filluar të shkruaj, kur nuk më ka shku mendja që do bëhem politikan. Madje edhe gjatë studime universitare, edhe në vitet e para kur jam marrë me gazetari, as më ka shkuar mendja që do vi një ditë të hyj në politikë. Dhe ndoshta rastësisht politika më gjeti në rrugën e publicistikës, në rrugën e gazetarisë dhe si shumë të tjerë të asaj kohe, të bashkë moshatarë të mi, qofshin këta gazetar apo shkrimtar apo të profesioneve të ndryshme që nuk kishin menduar kur të merren me politikë, me ardhen e pluralizmit u përfshin në garën politike dhe disa ja dolën, disa nuk ja dolën e kështu me radhë. Mua më vjen mirë që bëhet ky krahasim edhe kjo pyetja juaj dhe nganjëherë unë edhe nuk di të përgjigjem kësaj pyetje sepse njeriu vetë nuk e përcakton dot cila është më ose më e mirë ose cila është ku ndihet më mirë. Ku ndihet më mirë. Por një nga kritikët e mirë që ka letërsia jonë Agim Baçi është një nga kritikët aktual nga më të njohurit. Dhe nga të vetmit, nga të paktët. Po thuaj se dhe nga të vetmit dhe nga të paktët. Dhe e përgëzoj edhe për librin e tij Letër Dylqinjës, ku ai na tregon se si duhet lexuar një libër. Duke dialoguar me personazhet kryesore, me Dylqinjën, me Ana Kareninën, me Shvejkun etj., ai na mëson se si duhet lexuar letërsia, se ka raste që ne lexojmë, por nuk dimë se si lexojmë. E pra ky kritik i shquar ka thënë një gjë që mua më erdhi e papritur, por në fakt më bë qefi që e tha. Në një promovim të librit tim të parë, Vajzat e Mjegullës në Shkodër, ai tha që Dokle shkrimtar është ose më e tha pak më në të kundërt. Dokle politikan do t'ja ketë zili Dokles shkrimtar. Po të ndodh kjo do jetë me të vërtetë një gjë e mirë për mua. Dhe me këtë thënie të Gimbaçit ne shkojmë në publicitet dhe kthehemi sërish në studio.